mënyrën se si është ndjer atmosfera nga lëvizjet politike që janë bërë sot. Tabaku, mendoni që kanë ndikuar komisioni hetimor në këtë veprim të fundit të SPAK-ut për prerjen e 12 urdhër aresteve? Ju patët një takim deri diku, duke që kishit një lloj bashkëpunimi o të paktën një koordinim me SPAK-un, të paktën nga sa pam nga deklaratat në atë kohën e komisionit hetimor. Si mund të ketë ndikuar? Jo për të marrë merita, po në fakt denoncimin e parë për këtë çështje kam bërë vitin 2016, në 2017, në 2018 kam bërë interpelancë me Damian Gjiknurin. Në tetor të 2020-s ne kemi çuar tre padi, të cilët ju bashkangjitëm padisë që kishë bërë në atë kohë nisma furje në SPAK, dhe besoj që kemi qenë konsistent në këtë çështje dhe në denoncimin e kësaj çështje. Unë dua të falenderoj zotin Likmeta, në fakt se kanë bërë disa nga analizat më profesionale, të cilat unë jam referuar shpesh herë dhe në komisionin hetimor, përfaqësues me gjithë vështirësitë që kishim komisionin hetimor, përfaqësues edhe të Birnit, kanë qenë në atë komision duke dëshmuar sidomos për dosjen e aksidentit zotit Arben Ahmetaj, po edhe për analizat tjera që ato kanë bërë. Njëkohësisht jam referuar disa herë edhe pjesës së kompanive, të cilat i kam marrë nga denoncimet e LSI-së, dhe nuk kam asnjë kompleks ta them, sepse unë i kam marrë libra dhe shqitjes dhe dlerjes vetëm tre javët e fundit të punës në komisionin hetimor. Unë shpresoj që konsistenca që ka pasur Partia Demokratike, që nga viti 2016 e deri më sot, pa ndaluar në asnjë moment, pa hezituar asnjë moment për ta denoncuar, edhe në ato raste kur, dhe të them drejtën, kemi pas edhe sidomos pjesë e komisionit hetimor, punës në komisionin hetimor, kemi pasur sulme pa fund, nuk na ka kompleksuar fare për të vazhduar për ta denoncuar këtë çështje. Unë shpresoj që një e mirë që i bëri komisioni hetimor gjithë kësaj çështje është që gjithë sot po e quajmë grup strukturuar kriminal dhe bijem dakord që nuk është veprimi izoluar i një apo dy individëve, por i një grupi zyrtarësh. Po i quajmë politika. Zonja Tabaku, po i quajmë politika, kështu i ka quajtur edhe kohë përpara. Problemi është, domethënë, si cilëson sot prokuroria. Akuza që kanë pritur zyrtarisht në SPAK është grupi strukturuar kriminal Neni 338 i Kodit të Procedurës Penale. Është akuza që e kam quar zyrtarisht të shkruar në SPAK që në tetor të 2020-s. E kam quar dhe para dy javësh përsëri me këtë akuzë. Pres që SPAK-u, ashtu siç bëra thirrje në fillim të kësaj interviste, të hetoj njëkohësisht dhe për këtë akuzë dhe për veprën e pastrimit të parave të gjithë personat e përfshirë. Ajo që bëri komisioni hetimor, për cilën besoj që mund ta them me gojën plot, është transparenca. Për shembull, askush nuk kishte për ta kuptuar faktin e shpërdorimit parave publike, nëse ne nuk e dëgjonim nga administratori i firit Loran Dusha, faktin që ai nuk e di se si kanë marrë 20 milionë euro para pagim pa kryer asnjë punë, kur nuk kishte punë. Dhe askush nuk e di se si Arben Ahmetaj sot nuk është përpara drejtësisë pikërisht për këtë akuzë që un po them, si ministre e financave për pagesat e punëve të pakryera në vlerë 20 milionë euro dhe për faktin që kanë dështuar ta kontrollojnë dhe monitorojnë. Mbetemi pak tek akuzat. E kuptoj, mbetemi pak tek akuzat. Likmeta, po ti shohësh sot akuzat janë kryesisht përdorim detyre, po duat mbetem pak tek Alqi Blako, sepse me sa kemi parë nga dosja o të paktën nga njoftimi që SPAK-u ka shpërndarë edhe për mediat sot, besoj keni parë edhe ju, aty flitet për një falsifikim, po themi apo ndrim destinacionit të dokumenteve që janë paraqitur Këshillit të Ministrave në lidhje me vendin ku do të ndërtohej, o me tokën ku do të ndërtohej inceneratori i Fierit. Është ndryuar dokumenti, po themi është falsifikuar nga tokë ar, ajo është bërë trual. Si shpjegohet? Ky është i vetmi gabim që kanë bërë Likmeta? Ky është i vetmi gabim që kanë bërë dhe pse duhet ta bënin një gabim të tillë? Apo SPAK-u ka dashur të kapet vetëm në këtë pikë? Gabimi pse është bërë në këtë rast, qofse mund ta vemi disë tonjzave, është për të rritur koston e shpërnsimit publikut dhe përfitimet palës që shpronsuar. Kjo është e qartë dhe në shkëmbim, sipas prokurorisë akuzës, zoti Blako ka marrë një kundërvlerë të gati të 15 milion lekëve një apartament në Tiranë. Dhe kjo është nuk është një akuzë përgjithësisht për shpërdorim, ndërsa ka marrë një kundërvlerë, le të themi një pagesë për këtë aktin që ka bërë, të palishëm në kundërshtim me ligjin, që i ka kushtuar taksa paguese shqiptar, kjo është korrupsion. Po kjo nuk është i vetmi akt i zotit Blaku për sa i përket inceneratorëve dhe kontratave të mbetit. Do t'ju kujtoj që zoti Blako ka luajtur një rol kyç në shtimin e qytetit të Durrësit në
le të themi të një kontratë të madhe që është shtuar inceneratorit të Tiranës me veprimet dhe studimet dhe studimin e tregut të bërë nga agjencia që ai drejtonte. E sheh të pasqyruar tek akuzat e SPAK-ut? Nuk e shoh të pasqyruar dhe nuk e kuptoj kur një zyrtar le të themi bën disa veprime dhe për një nga këto veprime të palishme merr ka një ndihmë shpërblim për korrupsion dhe që përfiton një kompani. Por ndërkohë ka bërë edhe një numër të lartë të tjera veprime që përfitojnë po të njëjtën kompani edhe në vlera ose grup njerëzish dhe kompanish në vlera shumë të mëdha dhe kjo nuk është le të themi hetuar. Ajo që është e çuditshme për sa i përket hetimit të SPAK-ut, duket sikur ka 10 persona që në mënyrë të pavarur sipas SPAK-ut kanë bërë ose korrupsion aktiv dhe pasiv dhe shpërdorim detyre, por nuk kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin për një qëllim të përbashkët që në këtë rast është shkelja e ligjit dhe përfitimit e palishme nga aparat publike. Mënyrën se si unë e shoh si gazetar, është kjo. Si janë ndërtuar akuzat për të 12 këta persona, domethënë mënyrën si i ke parë, janë shtuar akuzat për Lefter Kokën, për Klodian Zoto, ndërkohë kemi edhe Alçi Bllakon edhe listën tjetër të emrave që janë ndërpublike sot. Sepse janë provuar vepra të reja, le të themi penale, që Zoti Koka në mënyrë të ngjashme se si ka përfituar, le të themi transferta parash nëpërmjet këtyre kompanive fiktive në inceneratorin nga kompania inceneratorit Elbasanit, ngjashëm është paguar dhe nga kompania inceneratorit Fierit. Gjë që ne kemi thënë që në ditën e parë, dhe kjo i kemi kërkuar SPAK-ut, si ka mundësi që kompania inceneratorit të Fierit nuk sekuestrohej. Dhe në atë kohë nuk kemi marrë përgjigje. Njëtën pyetje bëjmë dhe sot, si ka mundësi kur janë të njëjtat kompanitë përfshira që inceneratorit Tiranës nuk sekuestrohet, i jepet mundësi personave që janë të dyshuar dhe të provuar dhe të akuzuar për krime, le të themi, kundër parasë publike që të transferojnë, le të themi, të shkatërrojnë prova, të transferojnë para në parajsa fiskale, të transferojnë ke persona të tretë dhe të bëhet një dëm publikut. Prokuroria duhet të dali publikisht dhe të na shpjegoj. Në gjithë vendet e botës ku ka hetime kaq të rëndësishme, ku akuzohen deputet, ku arrestohen ministra, prokurori çështjes del publikisht dhe shpjegon publikut. Unë nuk e kuptoj se si prokuroria shqiptare nuk përveç njoftimeve kriptike për shtyp, nuk del publikisht dhe na sqaron, nuk sqaron gazetarët, nuk sqaron të themi publikun e çështës. Nuk jep përgjigje pyetjeve pa. Do të sqaronin, të gjitha detajet. Dhe është detyrimi prokurorisë të komunikojë, nuk është thjesht dëshira jona si gazetar.